Jeta politike e Shqipërisë në vitet 1920-1930 do të paraqiste një përballje të dy grupeve kryesore. Atij demokrat me prirje të majta, të personifikuar në figurën e Fanolit, dhe atij konservator autokrat me përfaqësues kryesor Ahmet Zogun. Rrugët e këtyre dy personazheve historik do të ndaheshin në mesin e viteve 1920, kur pas kryengritjes së qershorit të 24-s, Noli do të ishte për 6 muaj kryeministër dhe do të rrëzohej nga pushteti në dhjetor të atij viti nga Ahmet Zogu. Më tej Zogu do të sundonte jetën politike të vendit, fillimisht si president i zgjedhur në vitin 1925 dhe pastaj duke u vetëshpallur në mënyrë abuzive dhe korruptive me ndihmën e italianëve si mbreti i shqiptarëve në 1928. Pas ardhjes së Zogut në pushtet, disa prej kundështarëve të tij politik do të dënoheshin me vdekje në mungesë dhe do t'iknin nga vendi duke mos u kthyer më kurrë në të, siç ishte edhe rasti i Fanolit. Por lufta e dytë botërore, që do të niste në 1939, do të cilte zhvillime radikale dhe të papritura për të gjithë botën, duke përfshirë këtu dhe skenën politike shqiptare. Një nga ato është afrimi i papritur midis Zogut dhe Nolit, në një përpjekje për të krijuar një qeveri shqiptare në mërgim. Siç dihet, Zogu u largua nga Shqipëria në prag të pushtimit fashist të vendit, në 7 prill të 1939. Ike e tij e palavdishme nga vendi nuk do t'i sillte ndonjë dobi çështjes shqiptare, sepse ai nuk do të njihej nga asnjë qeveri e fuqive aleate antifashiste. Në radhët në vazhdim, do të shpjegojmë shkurtimisht pozitën e ish mbretit Zog në mërgim, përpjekjet për t'u lidhur me ish armikun e tij të betuar Fanolin, emigrant në Amerikë, me synim krijimin e një qeverie shqiptare në mërgim, dhe arsyet e dështimit të saj. Pas ikjes së tij nga Shqipëria, Zogu fillimisht do të shkonte në Greqi, më tej në Turqi, dhe do të vendosej gjatë viteve të luftës në Londër. Zgjedhja e kryeqytetit britanik si vend qëndrim për Zogun ishte kalkuluar mirë. Kryeqyteti anglez ishte qendra e disa qeverive në mërgim, dhe duke qenë se Britania e Madhe ishte ndër fuqit kryesore aleate, Zogu shpresonte të merrte ndonjë mbështetje dhe të siguronte pozitën e tij politike, qoftë si figurë kryesore në përpjekjet për të organizuar rezistencën antifashiste në Shqipëri, qoftë edhe si mbret, të cilit do t'i garantoi kthimna dhe pas mbarimit të luftës. Në të dyja këto objektiva, Zogu do të dështonte. Për sa i përket politikës britanike, Londra nuk e njohë Zogun si mbret, sepse pikë së pari, anglezët kishin si prioritet për krajen ndaj qeverive greke dhe jugoslave në mërgim. Nga autoritetet britanike, grekët dhe jugoslavët konsideroheshin si aleat shumë më të rëndësishëm se sa Shqipëria e vogël. Për më tepër, grekët dhe jugoslavët kishin kundërshtime të forta ndaj njohjes zyrtare të Zogut si monark në mërgim, sepse pas luftës shpresonin të rishtronin për diskutim në konferencën e paqes çështjen e kufive me Shqipërinë, duke u përpjekur të realizonin ato synime territoriale që nuk i kishin realizuar dot pas luftës së parë botërore. Në radhë të parë, grekët synonin të aneksonin Shqipërinë e Jugut, apo Vori e Pirin, siç e quan Athina. Nga ana tjetër, Londra kishte mbajtur një qëndrim me dy faqe ndaj pushtimit të Shqipërisë nga Italia. Fillimisht, Britania ishte pajtuar me pushtimin italian, dhe vetëm pas hyrjes së saj në luftë kundër Italisë, në qershor të 1940-s, autoritetet britanike do të shprehnin një interesim në lidhje me rezistencën në Shqipëri. Por shpejt do të shikoi se Zogu nuk ishte në gjendje të krijonte rreth figurës së tij një front solid rezistence. Kështu që Londra do të mbante Zogun thjesht si një kartë rezervë, pa i dhënë atij asnjëherë njohje zyrtare. Ajo që do ta penalizonte më tepër pozitën e Zogut, do të ishte edhe deklarata e Kartës Atlantikut, e shpallur në janar të 1942-shit, kur SBA-ja dhe Britania do të shpallnin parimet mbi të cilat do të ngrihej bota e re pas luftës. Kjo kartë vendoste se do të ripohohej sovereniteti i vendeve të pushtuara nga nazifashistët. Pas lufte, popujt do të vendoseshin në mënyrë të lirë dhe demokratike mbi formën e regjimit, ndërkohë që nuk do të kishte ndryshime territoriale. Ndryshe nga SBA dhe Bashkimi Sovjetik më vonë, Britania e Madhe në deklaratën e saj të dhjetorit të 1942-shit, ndërsa përkrahte luftën e popullit shqiptar dhe i njihte atij të drejtën për të vendosur vetë për formën e regjimit pas çlirimit, linte të hapur diskutimin e kufive të shtetit shqiptar pas lufte. Ishte qartë se ky ishte një lëshim që u bë interesave greke. Nga këto dokumente kuptohej se Zogu nuk do ta kishte të lehtë të kthehej pas luftës në Shqipëri dhe të rimerrte fronin e mbretit. Pikërisht për t'i dhënë rëndësi pozitës së tij të kompromentuar politike dhe për të dalë si përfaqësuesi legjitim i shqiptarëve në mërgim,
Zogu filloi të mendonte për krimin e një qeverie shqiptare në mërgim, që do të mblidhte rreth vetes të gjitha rrymat politike. Zogu shpresonte se një qeveri në mërgim, me Zogun e njohur si mbret, do të shërbente për ta bërë më të njohur çështjen shqiptare gjatë luftës, të dilte përpara opinionit publik ndërkombëtar si qeveri e lishme e një vendi sovran të pushtuar nga fashistët, çka shihej edhe si një pengesë për synimet aneksioniste greke pas lufte. Por jo më pak e rëndësishme, në planet e Zogut, kjo qeveri shihej edhe si një premisë që ai të kthej përsëri në Shqipërinë pas luftës, si mbret, me arsyetimin se ai ishte përfaqësuesi legjitim i shqiptarëve, i rrëzuar nga froni me anën e pushtimit ushtarak të vendit nga italianët. Fal nuhatjes së tij të holl politike, Zogu do të bënte një lëvizje befasuese. Ftesën për krimin e qeverisë në mërgim, ai do t'ja dërgonte pikrisht Fanolit, armikut të tij më të ashpër të disa viteve më parë. Është shumë kurioze të shikosh se si në letrën e 25 majit 1942, Zogu i drejtohet Nolit me fjalët "I dashur mik", dhe i kujtonte kohën kur së bashku kishin luftuar për çështjet kombëtare. Në atë letër, Zogu i propozonte Nolit në Amerikë të pranonte ftesën për krimin e një qeverie kombëtare në mërgim, që ai e quante Qeveria e Bashkimit të Shenjtë. Kombinacioni do të ishte vërtet i pamendueshëm disa vite më parë. Zogu mbret në mërgim me një qeveri të drejtuar pikrisht nga armiku i tij më i vendosur, Fanoli. Duket se Zogu e kishte kuptuar se qeverinë dhe bashkimin e shqiptarëve me të nuk mund ta realizonte vetëm me njerëzit e oborrit të tij. Për arritjen e këtij qëllimi, ati nevojiteshin njerëz me influencë dhe autoritet. Përfshirja e Nolit në këto plane mund të siguronte një bashkim me një bazë shumë më të gjerë. Për këto plane, do të hasnin në rezistencë jo vetëm nga refuzimi i diplomacisë angleze për të njohur një qeveri shqiptare në mërgim, por edhe nga vetë faktori shqiptar. Një pjesë e emigracionit anti-zogist nuk dëshironte ta legjitimonte Zogun, dhe në vend të qeverisë që propozonte ai, shtronte përpara idenë krijimit të një komiteti kombëtar shqiptar, ku Zogu mund të bënte pjesë si barabartë me të tjerët. Mjaft i ashpër në këtë drejtim ka qenë Tayar Zavalani, një ish komunist dhe figurë e njohur e emigracionit politik shqiptar në Londër dhe redaktor i emisionit të BBC-s në Shqip. Zavalani i dërgonte Nolit në 9 shkurt të vitit 1943 një letër ku, pasi shprehte mosbesimin e tij nga bashkëpunimi me Zogun, e kritikonte Nolin që ushqente shpresa në këtë drejtim. Mirpo, duke filluar nga gjysma e vitit 1943, për Zogun do të bëhej qartë se nuk do të lejohej të krijonte asnjë qeveri në mërgim. Edhe Departamenti i Shtetit Amerikan, në letrën që i dërgonte përfaqësuesve të Zogut në 26 maj të 43-shit, e linte fatin politik të Shqipërisë të pas luftës me të drejtën e popullit shqiptar për vendosur lirisht formën e regjimit që dëshironte. Në këtë mënyrë, Zogu nuk shihej si mbreti legjitim i Shqipërisë. Tayar Zavalani i dërgon Nolit në 24 maj të 43-shit një letër tjetër të gjatë që na tregon më shumë. Si kundështar i ashpër i Zogut, Zavalani refuzon çdo bashkëpunim me të. Zavalani rekomandon Nolit që në vend të qeverisë nën pushtetin e Zogut të krijojë një komitet veprimi, i cili të bënte bashkë republikanët dhe mbështetësit e Zogut. Sipas Zavalanit, kjo organizatë politike do të kishte jetë deri në përfundim të luftës, dhe synimi kryesor i saj do të ishte ta rreshtonte Shqipërinë krahas kombeve që luftonin kundër fashizmit. Pjesëmarrjen e Zogut në atë organizatë, Zavalani e kushtëzonte me zotimin e tij që pas luftës të pranonte vendimin e lirë të popullit shqiptar për të vendosur vetë për formën e qeverisjes së re. Në fakt, Zogu asnjëherë nuk dha garanci të qarta se pas luftës do të pranonte vendimin e popullit në lidhje me formën e regjimit në Shqipëri, domethënë nëse Shqipëria do të ishte republik apo monarki. Nga ana tjetër, Zavalani ishte ndër të parët që dallon diçka tjetër në kontekstin e luftës. Ai dallon faktorin luftëtar vendas. Sipas tij, asnjë prej luftëtarëve të lirisë në Shqipëri, që ishin të gjithë kundështarë të Zogut, nuk mund ta pranonin në Shqipërinë e pas luftës një qeveri të ish mbretit aratisur. Për këtë arsye, Zavalani i rekomandon Nolit të marrë parasysh frontin antifashist në Shqipëri dhe i njeh atij të drejtën legjitime për të formuar qeverinë e re në Shqipërinë e pas luftës. Duke filluar nga mesi i vitit 1943 dhe fillimi i vitit 1944, britanikët dhe amerikanët u bën të ndërgjeshëm se në vendet ballkanike kishte filluar të forcohej më shumë rezistenca e brendshme armatosur antifashiste, dhe qeverit në mërgim
filluan gradualisht ta humbisnin rëndësinë e tyre. Në këtë kohë, anglezët dhe amerikanët do dërgonin misionet e tyre ushtarake në Shqipëri dhe do të bindeshin se mbështetësit e Zogut nuk kishin ndonjë peshë të rëndësishme në luftën kundër nazifashistëve dhe se faktori ushtarak më i rëndësishëm ishte lëvizja partizane udhëhequr nga komunistët. Në këtë mënyrë, përballë këtij realiteti të ri dhe mosmarrveshjeve midis grupeve politike shqiptare, krimi i qeverisë shqiptare në Mërgim do të humbas çdo peshë politike, derisa në fillim të vitit 1944 këto përçapje u ndalën. Në fund të fundit, çfarë rëndësie do të kishte një qeveri e shqiptarëve në Mërgim gjatë luftës? Së pari, do ta bënte më të njohur Shqipërinë dhe pozitën e saj tek aleatët perëndimor. Dhe së dyti do të mund të balanconte më shumë raportin e forcave politike brenda Shqipërisë, duke u bërë ndoshta një pengesë më shumë kundër rrjedhës fatale të ngjarjeve në Shqipërinë e pas 1944-s.